Çdo sezon turistik kemi parë pamje të Vlorës së bukur, e cila mbulohet nga tymi i flagëve që vendoset zjarr në fushën e mbetjeve siç konsiderohet në Vlorë. Vetëm pak ditë më parë ishte një nga rastet të cilat gjithë flakët edhe tymi mbuloi Vlorën. Jemi pikërisht në Sherisht, aty ku do t'jetë edhe zgjidhja e përhershme e mbetjeve në qytetin e Vlorës. Është ndërtuar pikërisht për t'i dhënë fund njëherë për gjithmonë problematikës së mbetjeve në qytetin e Vlorës. Edhe pse është premtuar disa herë, ka patur në fakt premtimin që do duhet mbyllej që në qershorin e vitit të kaluar, është e financuar nga KFV-ja, një financim gjerman, e cila pritet që të përfundojë dhe rehabilitimin e të gjithë zonës së Vlorës. Një nga pikat e tjera të cilat është ngritur shqetësimi disa herë është pika e Orikumit. Edhe ajo e vendosur shumë zonës së pranë banesave, ashtu siç fusha e Vlorës. Ndërkohë që kjo fushë e Sherishtës është ndërtuar në një vend strategjik e cila nuk ka asnjë shtëpi banimi apo njerëz të cilët janë këtu pranë.